pyetja ime është e qartë. A është qeveria e gatshme të negocioj për territor? Nëse ju keni një para veti një zëvendësky minister edhe që ju thotë ma shletësi po nahim me bisedu përritore, praktikisht ju s'keni qeveri. Ju keni, dhe më thonë, keni një grup një azish që t'i shka kushtetu të shtetit dyre dhe që bën e garë me shtetit. Kur më sëfritin nga unë? Kur më sëfritin nga unë? E asë një nivel në zëvendës kërmënizit, asë një diritu si partijës, që unë e flasë, spekuloj, e bona avanturist me folë me rënim në shtetësisë e vendit tim. Kur më sëfritin këtë gjohë? Unë kam mandat, kam një betim në kushtetutën e Kosovës, me respektu pik për pik kushtetutën e vendit tim, me afirmu. Unë e dialog në kuptoj me shku me reafrimu shtetin tim. Unë e dialog në e kuptoj me shku e me mbyll temat e hapra me Serbinë. Dialogu me shku për Prishtinit në Bruxelles dhe hajde të aprishëm ato që e këna maru, kësë dialog, aso negocijem, kjo rënem, kjo shkatrem. Tari shtetëror, me në shumë me forë për një tem, që është në tërsish në kundështim, jashtë mandatit ti, kundështim e kushtetutën, a i du të më morë përgjësi. Shqa, ne po flasim për dy gjëra. Kosova e din, të nga muna me bo kalkulime politike sa dani, për nuk ka forës politike në Kosovë, dhe njerës intelektualë që ruta për në lezën dhe ruvarë që kemi këtu e juve, që se din që ta të në qëllime tonë. Ne e presim me shumë dialog në njoftë, me kërë njojnë Serbia Kosovës. Si para kusht për Serbia mu integru në bashkimin e Evropian. Ne e presim që Kosovës, Serbia mos me pengu me o antarësu në KB, me pasurës e në KB. Ne e presim që Kosovës mu antarësu në këtu organizatat në ndërkomtarë dhe mos me pasë pëngesin nga fëshini. Dhe si këthejm, Kosova mësë me pengu Serbien drejt andarësimit e Evropian. Qëka po kërkën Serbia për njoje? Ne endë nuk kemi një propozim zyrtar nga pala Serbe. Ne nuk muna me ndalu. Palën Serbe me në shfar dhe propozimi. Ku të shkëm Bruxelles. Shtë mëse normal. Po ne duhet me ndëgjuat për propozim zyrtar. Kosova zyrtare nuk ka asë një propozim zyrtar nga Serbia zyrtare. Qëka kërkën Serbia në shkëmbim të njojes ose të arritis këtyre objektiva tonë. Kur ta kem një propozim nga Serbia, atëherë pala kosovare duhet më ullë, marë këtu në Prishtinë, me trajtu mirë, a duhet më hopë negociata, a zë duhet më shku negociata.